Me emrin e Allahut, të gjithëmëshirshmit mëshiruesit. Falenderojmë Allahun xhalla xhelaluhu, Zotin krijuesin e botrave. Mirësi dhe bekimet e tij qofshin mbi të dashurin e tij dhe të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe mbi të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu xhalla xhelaluhu i lutem duke thënë: O Allahu Zoti i gjithësisë, ne prej Teje o Zot kërkojmë xhenetin, e sa të jemi gjallë o Zot, na mundëso që të punojmë, që të flasim, që të sillemi ashtu siç i takon banorëve të xhenetit. O Allah, na ruaj nga zjarri i xhenemit, e sa të jemi gjallë o Zot, na mundëso që të ruhemi nga çdo gjë që mund bëhet sebeb për të dënuar në zjarrin e xhenemit, prej fjalëve, prej veprave apo prej sjelljeve. O Allah o Zot i gjithësisë, të lutemi Ty që të na forcosh imanin dhe besimin, sepse është gjëja më e rëndësishme që neve na intereson. O Allah o Zot i gjithësisë, të lutemi Ty që të na rregullosh punët e ahiretit, punët e botës tjetër, se padyshim atje do të jetë vend kthimi. O Allah o Zot i gjithësisë, të lutemi Ty që të na rregullosh punët e kësaj bote, se ne këtu po jetojmë. O Allah o Zot i gjithësisë, bëj jetën tonë shkak dhe sebeb që të na shtohen sevapet dhe të mirat. O Allah o Zot i gjithësisë, bëj vdekjen tonë shkak dhe sebeb që me të na ndërpritin një herë për gjithmonë gjunahet dhe mëkatet. I lutem Zotit xhalla xhelaluhu që të jemi ne sot këtu, për atyre njerëzve për cilët Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka përgëzuar duke thënë: sa herë që një grup njerëzish ulen në një shtëpi për shtëpiave të Zotit, siç po bëjmë ne sot këtu, për të lexuar Kur'anin ose për të përmend Allahun, mëshira e Allahut do të derdhet mbi këta njerëz. Allahu na mëshiroft. Amin. Do të përjetojnë qetësi shpirtërore. Allahu na qetësoj zemrat dhe shpirtrat. Do të rrethohen nga melajket, lut Allahun që bashkë me ne të jenë dhe engjëjt melajket e Zotit prezent. Amin. Allahu do t'i përmend atje ku është ai. Lut Allahun që Zoti në këto momente na përmend atje ku është ai. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, dhe kur çohen njerëzit nga këto vende dhe tubime, dikush nga qielli do të therras, çohuni se Zoti u ka fal gjunahet, gjitha të këqija që i keni pas u ka kthyr sevape. Lut Allahun që të jemi ne për këtyre njerëzve, që Zoti u fal gjunahet, e jo vetëm kaq, por gjunahet që i kemi, Allahu na i ktheft në sevape dhe shpërblime. Amin. Nuk ka dyshim vëllezërit e mi se normalisht të ulesh në një shtëpi për shtëpiave të Zotit, të thysh gjunjt dhe të rish, të durosh, është mirësi dhe begati e madhe, shpërblim i madh. Për Zotin e madh është mirësia e Zotit, që Zoti xhel xhelaluhu na ka mbledh në këtë vend për të folur për fen, për të folur për besimin. Sikur mos kishte mirësi tjetër kjo ulje dhe ky takim, vetëm se me lajket e Zotit të krijuara enkas për këtë punë. Allahu xhel xhelaluhu ka krijuar një grup me lajkesh vetëm për këtë punë. Ku ka vende që përmendet Zoti, ku ka vende që flitet për Islamin, ata kudo që të jenë mblidhen në atë vend. Dhe kështu pal mbi njëra tjetrën deri tek Zoti i gjithësisë. E Allahu xhel xhelaluhu ju thot me lajkeve: o me lajket e mia, ata njerëz aty poshtë pse janë mbledh? Thonë Zot, janë mbledh për të përmend ty. Ju thot Zoti: o hal rauni, më kanë parë mua njerëzit që po më përmendin? Kan thonë jo, s'kan parë. Ju thot Zoti xhel xhelaluhu: po sikur të më kishin parë, si do të më përmendin mua ata? Thonë me lajket o Zot, padyshim që nëse do të kishin parë, do të përmendin edhe më shumë. Ju thot Zoti xhel xhelaluhu: po këta njerëz aty poshtë, çfarë kërkojnë prej meje? Çfarë duan prej meje? Thonë me lajket o Zot, kërkojnë prej teje që t'ju japësh xhenetin. Thot Zoti: pa kanë parë këta njerëz xhenetin? E kanë parë parajsin që e kërkojnë? Thonë me lajket jo Zot, nuk e kanë parë. Thot Zoti: po sikur ta kishin parë. Thonë me lajket nuk ka dyshim o Zoti ynë, se ta kishin parë njerëzit parajsën do ta kërkonin edhe më shumë. Thot Zoti xhel xhelaluhu: po kujt gjë i friksohen ata njerëz aty poshtë? Thonë me lajket o Zot, i friksohen zjarri i xhenemit. Thot Zoti: pa e kanë parë ata zjarrin e xhenemit? Thonë me lajket jo Zot, nuk e kanë parë. Thot Zoti: po sikur ta kishin parë xhenemin njerëzit. Thonë me lajket pa dyshim o Zot që edhe më shumë do të kërkonin mbrojtje që t'i ruajsh nga zjarri i xhenemit. Thot Zoti: o me lajket e mia, unë juve ju bëj dëshmitar se ata njerëz që kanë prezantuar për këtë punë, janë mbledh për këtë punë, u kanë fal gjunahet. Thonë me lajket o Zot, po në mesin e tyre erdhi dikush, ishte ul dikush që e kishin marrë me zor, më thonë sa. Ul prej turpit. Kishte takim me dikë, edhe ul.
Pra nuk ishte qëllimi i tij ajo që ne përmendëm deri tani. Thot Zoti i Madh, mëshira ime kur derdhet mbi një popull nuk përjashton askënd. Lut Allahun që të na fali dhe të na mëshirojë. O Allah, bëje këtë takim për aty në takimin që ti derdh mbi ne faljen tënde dhe mëshirën tënde. Amin. Do të jetë inshallah taala ligjërata ime sot me titullin Përse duhet ftojmë në fe dhe në besim. Pse duhet merrem me këtë punë? Do të mundohemi inshallah taala që të japim përgjigje kësaj pyetje dhe inshallah taala do ta mbyllim ligjëratën me 3 ajete dhe 3 hadithe. Këto 3 ajete dhe 3 hadithe mbi to sillet gjithë daveti. Në qoftë se muslimanët davetin e tyre do të zbatojnë vetëm 3 ajete kuranore dhe 3 hadithe, daveti i tyre do të ishte i suksesshëm. Po kjo do të jetë në fund të ligjëratës inshallah taala. Atëherë le të fillojmë me temën tonë. Përse ne muslimanët i ftojmë njerëzit në fe? Pse merrem me këtë punë? Sepse përgjigja kemi deklaruar shahadetin. Deklarimi i shahadetit, momentin që ti e deklaron shahadetin, merr përsipër përgjegjësi dhe detyra. Deklarimi i shahadetit nuk është një fjalë që njeriu thot në një moment edhe me kaq e mbyll, përkundrazi. Në momentin që deklaron shahadetin, pra thua ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu, do të thotë se ti je fut në një sistem krejt të ri të jetesës i cili të garanton lumturinë e kësaj bote dhe lumturinë e botës tjetër, por që njëkohësisht ty të ngarkon me përgjegjësi dhe detyra. Pra fjala la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah në vetvete ka se mbasi e thua këtë fjalë, ti duhet punosh për këtë fjalë. Duhet punosh për këtë fjalë. Duhet që këtë fjalë ta çosh tek njerëzit. Ose përndryshe ti nuk e ke kuptuar fjalën la ilaha illallah. Sepse po mos të ishte daveti, ti nuk do ta kishe thonë fjalën la ilaha illallah. Si e theti fjalën la ilaha illallah? Se dikush të bëri ty davet, dikush të ftoi, dikush të foli dhe ti the la ilaha illallah. Atëherë u ftove dhe e deklarove, duhet të ftosh që dhe të tjerë ta deklarojnë. El jazau min jinsil amal. Shpërblimi vjen si masojë të punës. Ti u bën musliman me davet. Atëherë duhet punosh edhe për të tjerët. Sepse në momentin që ti ke thënë Muhammedur Rasulullah, Muhamedi dëshmoi dhe deklaroi se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut. I dërguar i Allahut çdo thotë. Ju mëson njerëzve fen. Ju mëson njerëzve besimin. Ne rrugën e kujt ndjekim? Rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Rruga e tij kush ishte? I ftonte njerëzit në fe dhe në besim. Kështu që nuk plotësohet la ilaha illallah dhe Muhammedur Rasulullah për ne herë, për ne. E bëjmë këtë punë se duhet plotësojmë shahadetin tonë. Nuk plotësohet la ilaha illallah dhe Muhammedur Rasulullah nëse ne nuk merrem me këtë punë. Nuk plotësohet. Ti je musliman, thënë që je kafir. Absolutisht. Ama nuk plotësohet shahadeti derisa ti jesh pjesë e ftesës të njerëzve në fenë islame. Nuk plotësohet feja dhe besimi. Allahu xhalla xhelalu në surën Al-Asr çfarë tha? Illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Betohem në kohën. Nuk ka dyshim se të gjithë njerëzit janë të humbur përveç atyre që besuan, bën vepra të mira, këshilluan për të vërtetën dhe duruan. Pra që ti jesh i shpëtuar, do të plotësosh 4 kritere. Të besosh, të bësh punë të mira, të ftosh njerëzit në fe dhe në besim. Për këtë arsye quhet da'wa ila Allah. Ftesa, thirrja ila Allah, vetëm kaq të mendosh domethënë. Da'wa ila Allah. E fton dhe i thret njerëzit te Allahu. Vetëm kaq, mos kishte sikur të marrën mësimin me kaq. Kaq. Çfarë po bën? Po i merr njerëzit
po e çon tek Allahu, se nuk e njohim. A nuk do të ishte kjo mjaftueshme? Nëse një njeri do të kishte humb rrugën diku, ti do të thoshe hajde mas me, do ta tregosh, do ta orientosh etj etj. Që funa funit ka humb rrugën në këtë botë. Po një njeri që ka humb Allahun, Zotin e tij. Dhe ka bë për Zot parën, ka bë për Zot epshin, ka bë për Zot lekun, ka bë për Zot ku dëgjon etj etj. Pra vetëm kaq do të mjaftonte që ti, ti jesh ai i cili i merr njerëzit për dorë dhe i çon tek Allahu xhallal xhelal. Vetëm kaq do të ishte mjaftueshme që njeriu të merret me këtë punë. Pse? Ku po i çon njerëzit? Po i çon tek Allahu. Po i çon tek Zoti i tyre. Angazhimi me davet do të thotë se njeriu nuk mund të plotësoj detyrimet e tij ndaj njerëzve vetëm se me davet. Pse? Nëse do shifshin një njeri duke u djeg, dikush ka marrë flak, çfarë do të bëjë? Do të hishe xhaketën, ta mbulojsh, do të bërtiçë me shpëtu, apo normal. Edhe normalisht feja jon kështu na mëson. Apo nuk është kështu? Po është qafira që është duke u djeg. Me benzinë është duke u djeg një krishterë. Çfarë do të bëjmë ne musliman? Ta lejmë digjet? Lejohet me shpëtu? Apo ta lejmë digjet? Se në xhenem ka për shku. Le digjet që është në këtë botë. Ja për Zotin. Ne bëjmë pamund edhe pse është i krishterë, edhe pse është çifut, edhe pse është budist, edhe pse është ateist. Sepse neve si muslimanë kemi për detyrë një gjë të tillë. Po një njeri i cili nëse vdes si jo musliman ka për të djeg përjetësisht në xhenem. A nuk është detyrë për ne që ta shpëtojmë? Është detyrë për ne. A nuk është obligim për ne që ta shpëtojmë një që do të digjet përjetësisht? Ne për një njeri që po digjet në këtë botë duhet bëjmë pamundurën. Lejohet me prish agjërimin? Qëse njëri është duke u djeg dhe ti duhet me hongër ose me pi diçka që më shpëtu këtë njeri nga djegja. Lejohet me prish agjërimin apo jo? Lejohet. Është detyrë. S'ka problem. Pse? Ta shpëtojmë nga zjarri, gjuna. Pe një makinë që po aksidenton një njeri. Çfarë do të bësh ti? Do të bësh pamundën ta shpëtosh. Kjo është feja jonë, kjo është besimi i muslimanëve. Apo jo? Atë një i cili do të digjet përjetësisht, do të aksidentohet përjetësisht në xhenem, Allahu na ruaj. A nuk duhet më shpëtu? Pra vetë si obligimi jon ndaj njerëzve, kemi për detyrë për njerëzit që t'i shpëtojmë. Sepse muslimani asnjëherë nuk është egoist që të mendojë vetëm për veten e tij. Kjo fe neve na mëson që të mendojmë për të tjerët. Kjo fe neve na mëson që të na dhimbsen të tjerët. Kjo fe neve na mëson që t'i mëshirojmë të tjerët. Për këtë arsye do i ftojmë njerëzit në fe. Normalisht ne do të përmendim dhe arsye të tjera, po e themi një si një detyrë humane, si një dhimbshuri, si një rahmet që Zoti xhallal xhelalu na e ka dhënë neve si musliman në momentin që ne bëhemi musliman. Dhe diçka tjetër. Ti ftosh njerëzit në Islam do të thotë që t'u japësh përgjigje për 3 pyetje që nuk e gjejnë dot përgjigjen për këto 3 pyetje vetëm se në Islam. Kështu që i qetëson njerëzit. Ato. Kush janë 3 pyetjet që nuk gjehet përgjigja për to vetëm se në Islam? Nga erdha? Përse jam këtu? Dhe ku do të shkoj? Nga kam marrë? Përse duhet të jem këtu me fjalë? Dhe çfarë do të bëhet me mua? Shembulli i njeriu në jetën e kësaj bote, thoshte njëri për dietarëve, është si shembulli i një njeriu i cili kur shkon me flet në darkët, në gjumë, shtrihet në krevatin e tij dhe nga ora 2 natës apo 3 natës i del gjumi, por nuk është në shtëpi vet, nuk është në dhomë vet. S'ka aty asgjë, diçka që ky ta kuptojë se ku është. Kush janë pyetjet që i bën vetes? Si erdha këtu? Çfarë do të bëj këtu dhe si do të shpëtoj për këtu, ku do të shkoj? Çfarë do të bëhet me mua? Apo jo? Atëherë në Islam ti je përgjigje. Si erdhi? Përse erdhi?
dhe ku do të shkojë. Sikur mos kishte mirësi tjetër për njerëzimin islam, vetëm se këtë mirësi. Të shpjegojmë njerëzve nga, pse, ku. Do të rahatojshim. S'do të kishte stres, s'do të kishte depresion, s'do të kishte vetvrasje. Njerëzit do të dishin si, pse dhe ku. Kjo është feja jonë. Për këtë arsye, muslimani ka shpirtin e madh, ka shpirtin e dhimbshur. Dhe nuk është që të jetë vetëm për veten e tij apo të mendojë për veten e tij. Sepse ne jemi të obliguar në këtë fe që t'i lumtojmë edhe të tjerët, jo vetëm vetet tona. Ne e bëjmë këtë punë se Zoti na ka urdhëruar për këtë punë. Pra është vajib. Nuk është kjo punë gjë, po e petë arsyeshme fol për fen ndonjëherë. Jo, kemi për detyrë. Ne po flasim në përgjithësi deri tani, po tani do t'i futemi kësaj pune seriozisht. Që do të thotë kemi për detyrë, vajib. Domethënë, nëse nuk e bën, je gjunofçar. S'na lejohet në event tonë që thotë, a jam rregull për vete? S'ka problem. Një ditë Abu Bekri radiallahu ta'ala nuk thau njerëz se mos shkon ndonjëri për jush tek fjala e Zotit, ja ayyuhalladhina amanu alaykum anfusukum la yadhurrukum man dalla idha ihtadaytum. O ju besimtar, përmbajuni vetes tuaj, nuk ju dëmton juve kush nuk është i udhëzuar. Se mos a kuptoi tha në njëri këtë jetë që po udhëzova për vete, s'ka ç'm duhet me të tjerët. Sepse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, do të urdhroni për të mirë dhe do të ndaloni nga e keqja ose për ndryshe, Allahu xhalla xhelalu do t'ju ndëshkojë dhe do t'ju dënojë me dënime të atilla që ju do t'i luteni Zotit e Zoti nuk do t'i përgjigjet lutjes tuaj. Marroj çdo gjë. Edhe ajo që unë i kam bosi analizë në përgjithësi çfarë ka ndodhur në vendet ku diktatura ka shtypur popujt musliman. Ka qenë një periudhë përpara se të ndodhin këto diktatura, një periudhë vdekje daveti. Për shembull, flas për Shqipërinë. Tregojnë burrat e vjetër që kam xhamotli. Thot dilte hoxha para se të vinte Enver Hoxha në pushtet. Dilte hoxha me fal xhumon, nuk gjente 3 veta me fal xhumon. Po vallahi, për Zotin. Nuk gjente hoxha 3 veta me fal xhumon, edhe i merrte në thojza me dhun, që ti bojte 3 se me dhëbi Hanefi, 3 të paktën duhet me qenë. Që më fal xhumonin. A erdhi Enveri pastaj? Erdhi. Boshin dua njerëzit po ishin po. Erdhi Esedi, boshin dua. Erdhi Mubareku si e kishte ai. A boshin dua? Erdhi Kadhafi, boshin dua, Deri kur? Deri sa filloi të rigjallërohet edhe një herë fryma e davetit. Atëherë fillon me ndryshu punët. Urtësitë e Zotit ne nuk i dim dhe nuk i kuptojmë. Atë që ka ndodhur me Shqipërinë, ndoshta ne mas 20 vjeç do ta kuptojmë se kush ka qenë urtësia e madhe të Zotit. Që ndodhe ai lloj spastrimi dhe erdhi feja e pastër dhe vërtet e tjerë. Pra ne ftojmë në fe dhe në besim se e kemi për detyrë, e kemi për vajib. Zoti na e ka obliguar një gjë të tillë. I thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, "Ud'u ila sabili rabbika." Ud'u, fjala ud'u, thonë arabët fi'l amr mabni. Folje urdhërore. Urdhër çdo të thot, el amru yadullu alal wujub. Urdhri tregon se është obligim. I thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, "Ud'u", fto njerëzit në fe dhe në besim. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin." Zoti i ka urdhëruar besimtarët me të njëjtën gjë që ka urdhëruar profetët. Për këtë arsye kanë thënë dietarët e Islamit, çdo urdhër që ka ardhur për profetët është urdhër edhe për besimtarët. Vetëm nëse vjen argumenti që përjashton profetët. Dhe nëse vjen një urdhër për besimtarët, është urdhër edhe për profetët, vetëm nëse vjen një argument tjetër që përjashton njërin prej tyre. Kështu që nëse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka pas për detyrë dhe për vajib me ftu në Islam, dhe ne pasuesit e tij e kemi për detyrë dhe për vajib ftojmë në Islam. A jemi pasuesit e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam?
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shembull keni profetin sallallahu alaihi wasallam. E përderisa ajo shembulli ynë, etaloni, e përderisa ajo është urdhëruar për të qenë ftues në fe, atëherë dhe ne gjithë pa përjashtim e kemi për detyrë të ftojmë njerëzit në fenë e Zotit. E nëse nuk e bëjmë këtë punë, jemi gjunaqtar. Pa kaluam nga ajo faza që është mirë, jo po të shpëtojmë njerëzit, jo po pse, e ke për detyrë, po nuk e bën edhe gjunaqtar. Jo vetëm kaq, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë bellighu anni walau aya. Kumtoni prej meje qoftë edhe një ajet. Li yuballighu ash-shahidu al-ghaiba fa rubba muballighin aw aamin as-sami'. Ai që dëgjoi prej meje t'ia transmetoi këtë fjalë të tjerëve që s'kan prezantuar këtu. Urdhër. Është urdhër. Nuk është kusht që të ftosh në fe ti jesh hoxh. Nuk është kusht kish marrë shkollë fetare. O zotni që ti thush dikujt që të falë namaz, o valla duhet me marrë doktoraturë për shariat. Që ti thush dikujt mos adhuro varret, largoju shirkut, duhet kish marrë, duhet kesh diplom. Unë nuk po them bë rolin e fetvaxhiut, unë nuk them bëu mufti. Mufti bëhet ai që plotson kushtet, është mohabet tjetër. Hoxh bëhet ai që plotson kriteret. Nuk po flasim këtu as për mufti, as për hoxh, ne po flasim për thirrës. Ti a di si merret abdesi? Ku është problemi që ti thosh dikujt ora abdesi merret në këtë formë? Ku është problemi? Ti e di që nëse njeriu shkon tek teqja, tek tyrbja, tek varri, del prej feje, s'është më musliman, tani do ta bëj hoxha këtë punë. Kush e tha këtë punë? Kush e tha këtë fjalë? Sepse kush kujton se dëgjon me fe, për të folën fe, da vetë duhet merren vetëm hoxhallar, duhet të kesh, o zotni, nuk po themi kush duhet t'japi fetva. Dakor, fetva duhet t'japi hoxha, ai i cili ka marru, i cili është specializuar etj, po këtu nuk po bën fjalë për fetva. Allahu xhelalu në Kur'an lejoi që një grup njerëzish mos shkojnë në luftë, që lufta kur sulmohet një vend duhet më përgjigj. Pse ky grupi mos shkoi? Sa se duhet mësojnë fenë e tyne, që më pas t'ju mësojnë njerëzve fenë dhe besimin. Atëherë, përse punët që e kanë ndryshe, ne ftojmë fe se Zoti ka urdhëruar për këtë punë. Ne ftojmë fe se pejgamberi sa se na e kalon amanet këtë punë vëllezër. Na e kalon amanet. Në ligjëratat e fundit të jetës tij, na e kalon amanet këtë punë. Kështu që e kemi detyrë nga urdhëresat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Jo vetëm kaq, po Allahu xhalla xhelaluhu na ka treguar se njeriu më i mirë mbi sipërfaqen e tokës është ai që merret me këtë punë. Po vallahi. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nuk ka njeri më të mirë se sa ai njeri i cili da'a ila Allah, i fton njerëzit tek Allahu. Ky është njeriu më i mirë. Kush e ka thonë këtë fjalë? Allahu xhalla xhelaluhu. Wa man asdaqu min Allahi qila. Ku ka fjalë më të vërtetë sa fjala e Zotit xhalla xhelaluhu. Do të thënë njeriu më i mirë bë punë të mira dhe fton njerëzit në punë të mira. Ky është njeriu më i mirë. Kush e ka thonë këtë fjalë? Allahu në Kur'an. Njeriu më i mirë, ai i cili bën punë të mira për vete, krenohet sa është musliman dhe i fton njerëzit në besim. Subhanallah. Vetëm të mendosh diçka. Vetëm të mendosh që ti je Khalifatur Rasul sallallahu alaihi wasallam, në këmbës i profetit. Ti po bën punën e kujt? Punën e një profeti. Profeti ç'është? Merr lajmin nga Zoti dhe lajmin që e merr nga Zoti e shpërndan. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka ndruar jetë sallallahu alaihi wasallam. Kush po e zëvendëson profetin? Pse më burr duhet ta kenë këtë privilegj vetëm hoxhallarët? Pse duhet ta kenë këtë privilegj vetëm disa njerëz caktuar? Jo më vëlla. Pse mos jemi të gjithë më këmbës profetit sallallahu alaihi wasallam? Pastaj, ai që është bosë bet për mua, për ty, për ata, ti më tan, për atë ti më tu nuk ka qenë hoxh. S'ka qenë hoxh.
Mund të ketë njëri i zakonshëm, mund të ketë një xhamotli xhamie, mund të ketë shok shkolle, mund të ketë njëri që e ke pas në punë, një njëri ku dëgjon në një rast ta ka thonë llaf ty të ka mbet mendje, dikush të ka thonë një libër, hiç s'ka qenë hol. Kjo është meseleja. Ti ftosh njerëz në fenë e Zotit xhella xhelaluhu është gjë më e mirë që mund të bëjë njeriu. Sepse po bën një punë profeti. Po bën punën e një pejgamberi. A ka punë më të mirë se sa kjo? A ka punë më të neshme se sa kjo? A ka punë më të lartë se sa kjo? S'ka. Elhamdulillah. Atëherë, i në këtë rrugë. Për këtë arsye ne duhet i ftojmë njerëzit. Jo vetëm kaq. Po nëse ne do të merrem me këtë punë, Allahu na ka lajmëruar nëpërmjet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam se shpërblimi ynë do të jetë një shpërblim i pallogaritshëm. A e dini jo vëllezër se çdo punë që bëhet në ummetin tonë, në ummet, nga koha e pejgamberit sa se deri në ditën e gjykimit, sevapet kujt i shkojnë? Sallallahu alaihi wasallam. Pse? Sepse është bërë sebeb. Për këtë arsye, çdo që të bëhet sot në botë, prej adhurimeve, prej namazeve, prej suneteve, prej agjerimeve, prej haxheve, prej umreve, prej leximeve të Kuranit, prej tobe istighfarit, prej lotëve që derdhen prej frikës ndaj Zotit, prej kujdesit ndaj jetimit, prej gjitha këto derdhen ku i marrin njerëzit për vete, pastaj sevapi shkon dhe derdhet tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe nëse ti e bën një punë të tillë, të ndodh ty aq sa për kë ke qenë ti sebeb. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men da'a ila hudan falahu ajruhu wa ajru man 'amila bihi ila yawm al-qiyamah duna an yunqasa min ujurihim shay'a." Kush i fton njerëzit në një të mirë, do të marrë shpërblimin për veten e vetë që ato bë punën, dhe shpërblimin e çdo kujt që do ta bëj këtë punë deri kur apo pejgamberi Zotit deri në ditën e gjykimit. Po mirë, nëse unë marr shpërblimin, po ky që po lodhet, jo thot ai e ka vetën për vete. Ty të vjen plus. A nuk ja vlen? Nuk ja vlen më u lodh? Nuk ja vlen më u mundu? Për shembull, llogaritë do të jap një shembull shumë të thjeshtë. Një person është bërë sebeb, një person është bërë sebeb për të udhëzuar 20.000 veta në Islam. Tani llogaritë ti, ky personi që është bërë sebeb për të udhëzuar 20.000 veta në Islam, këto 20.000 veta, a do të punojnë apo jo? Sikur 5.000 prej këtyne bëhen sebeb për nga 20.000 veta të tjerë, o 20.000 shumë. Sikur 5.000 prej këtyne bëhen sebeb për 5.000 të tjerë. Dhe kjo punë do të vazhdojë pastaj deri kur dali Dejjali. Ky që u bë sebeb për 20.000 të parët, kur dali përpara Allahut në botën tjetër del mashallah. Pa e dini ju se sebeb për këtë që u bë sebeb për 20.000 të parët është bën një shoku i tij i klasës? Që se vapët kush i merr? Gjithashtu, shoku i tij i klasës. Mos harroni se për këtë shokun e tij i klasës është bërë sebeb njëri në autobus. Kujt i shkën se vapët? Këtij në autobus. Dhe këtij në autobus është bërë sebeb një tjetër që u taku në avion. Ishin në udhtim i dha librin. Dhe për atë në avion u bë sebeb A kuptoni se çfarë ndodh apo jo? Ja vlen apo nuk ja vlen? Më u marr me këtë punë. Vallahi ja vlen. Ti ja ke rast gjumit në dargët, njëri është çu tu falet tu qa, ti çohesh mjes mashallah. Namaz natë, lot, tobe istighfar, dhe ti mashallah gjum. Të shkruat ty, çohesh i ditë mëngjes ti dhe ke letra jote është shkruar filoni ka boj xhami. Allah. Çfarë xhami e kombo më? Pa hipar që i ke fol ti, kishte qenë një që Zoti kishte dhënë pasuni, boni xhami. Ti mashallah do tun zinxhir. Se ke të bësh me Zotin, ke të bësh me Allahun. E Allahu xhalla xhelaluhu është i mëshirshëm me robët e tij, i dashur me robët e tij. Ora vllajin, po do të Zoti më dënon njerëz, i dënojnë dhe kujt do të jep të llogari Zotit, po nuk don Allah. Atëherë
sevapi i madh dhe shpërblimi i madh. Jo vetëm kaq, po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith thotë: "La in yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humuri ni'am." Nëse Zoti do të bonte ty se për një njeri është më mirë dhe më sevap dhe më shpërblim se sa ti të kishe pasurinë më të madhe të kësaj bote. Arabët i kanë baston humurun ni'am deve së kuqërremit. Edhe sot e kësaj dite deveja e kuqërremit, ajo për cilën ka folur pejgamberi, kushton 200.000 euro ose 300.000 euro një. Edhe sot e kësaj dite. Në ato devet, domethënë devet e racës me të cilat bëhen garat e deveve. Keni pa gara devesh? Njerëzit janë mësuar duke pa gara kuajsh, po në botën arabe është shumë e njohur gara e deveve. Më mirë se sa kush, sa kur ke shumë prej këtyre deveve. Llogariti për shembull të kesh 100 prej këtyre deveve. Shumëzoje për 300.000 euro, kush jeti më fjalë. Thotë jam se nëse Zoti të bën sebeb për një njeri, është më mirë se sa të kesh me qindra mijëra për këtyre deveve që ka qenë atë kohë pasuria më e madhe që mund të mendohej domethënë. Pse? A mund të më thotë dikush pse? Pse që e ka kaq mirë me ftu dikën fe, edhe madje më mirë se me pas miliona dhe me miliarda euro. A e dini pse vëllezër? E ke shpëtuar për xhenemin apo? E ke shpëtuar për zjarrit. Shkurt, thjesht. Ne ftojmë në fe dhe në besim, sepse nëse ftojmë fe dhe në besim, Allahu xhalla xhelalu do të na japi edhe në këtë botë të mira dhe shpëtim. E nëse nuk merren në këtë punë, ka mundësi të zbresi një dënim i cili nuk përjashton askënd, Zoti na. Wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Zoti nuk do t'i dënojë njerëzit përderisa ati je në mesin e tyre, i thot kujt? Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Me çfarë merrej Muhamedi sallallahu alaihi wasallam? Me davet. Atëherë, ekzistenca e davetit dhe prezenca e davetit është siguri për njerëzimin. Dhe mungesa e davetit dhe e ftesës në fe do të thotë se ka filluar një paralajmërim i rrezikshëm për shkatrimin e popujve dhe të njerëzimit. Kështu prezenca e davetit largon ndëshkimin e Zotit. Thuhet, dhe kur themi thuhet, do të thotë se është e diskutueshme. Se Zoti xhallal xhelalu i thot melekut, shko thot dënoj atë popull. Thot meleku, o Zot, dakor, po aty është njëri që rrin gjithë natën duke u fal, e adhurues, e i përkushtuar ndaj teje. Tha Zoti, me atë filloi të parin. Sepse e ka marrë për vete. Se tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ose shembulli aty në ta që i ftojnë në të drejtën dhe në të mirë njerëz dhe aty që nuk i ftojnë, është si shembulli një populli i cili kanë hyrë në një anije. Disave ju ka rënë të jetojnë në kuvertën e anijes dhe disa të tjerë jetojnë poshtë anijes. Edhe këta që janë poshtë anijes, sa herë që duan me marr ujë, ç'a bëjnë? Ngjiten lart, kalojnë mbi këto kokat e njerëzve, trupat e njerëzve, mushin ujin, prap kokat e njerëzve i lagin, bëhet pizveni, lodhje mund, e deri në fund, pastaj shkojnë poshtë e përdorin ujin për hallet dhe për nevojat e tyre. Dhe një ditë ato që ishin poshtë morën një vendim të çuditshëm. Vendimi i tyre ishte dëgjoj se me që po i shqetësojmë njerëz dhe kështu, a bëjmë gjë? Ha ç'a të bëjmë? A hapim i vrim këtu poshtë? Hapim i vrim, edhe nuk i lodhëm, nuk i shqetësojmë njerëzit. Në qoftë se këto që janë lart e morin vesh haberin e këtyne, shkon haberi që duhet me bë këto poshtë anijes. Edhe thon, a më s'ka problem në ta bëjnë? Edhe këto fillojnë. Çfarë ndodh me anijen? Kush do të mytet? Vetëm ato që janë poshtë apo do të myten të gjithë? Më është të myten të gjithë. Atëherë nëse këto thonë, jo, nuk ka problem, hajdeni. Atë lëreni, nuk ka problem. Dhe bashkëpunojnë, shpëtojnë ato poshtë, po shpëtojnë edhe ata që janë lart. Shpëtojnë edhe ata që janë lart. Allahu xhallal xhelalu neve na ka dhënë argument të qartë se kush merret në këtë punë shpëton. E kush nuk merret në këtë punë,
ka mundësi që të ndëshkohet me ndëshkimin e tjerëve. Lexo për këtë që po them, ajetet ku Allahu flet për çifutët dhe historinë e tyre me ditën e shtunë. Dhe lexo komentet që janë thënë në lidhje me këtë temë. Thot Zoti xhalla xhelaluhu në Kur'an: "Walau anna ahla al-qura amanu lafatahna alehim barakatin min as-sama'i wal-ard." Pra nëse ne do të ftojmë në Islam o vëllezër, jo vetëm që s'do të ketë dënim, po Zoti do të derdhi mirësitë dhe bekimet e tij dhe bereqetin e tij mbi njerëzit. S'do të ketë më probleme, s'do të ketë krizë ekonomike botërore, s'do të ketë halle, s'do të ketë shqetësime, s'do të ketë probleme. Allahu xhallahu xhallahu ka për ta mbush me mirësi thot nga qielli dhe nga toka. Walau anna ahla al-qura amanu lafatahna alehim barakatin min as-sama'i wal-ard. Sikur njerëzit kishin besuar, do t'i derdhim lafatahna, do t'ua kishim çel bereqetet, marësitë dhe bekimet nga qielli, po edhe nga toka. E kur nuk ka besim, ka vuajtje, ka varfëri, ka luftra, ka probleme, etj. A mos si arrihet deri tek besimi, si arrihet deri tek devotshmëria, duhet me punu pra që të shkojnë njerëzit deri aty. Se nuk vjen me inspirim kjo punë. Shpallja është mbyll, duhet me punu ne që të çojmë njerëzit tek shpallja e Zotit xhalla xhelaluhu. Ne ftojmë në fe dhe në besim që të ruajmë vetët tona. Si? Ai njeri që merret me davet, Allahu xhalla, ai njeri që i fton njerëzit pranë fe, ai njeri me shpresën e Allahut do të jetë i qëndrueshëm në këtë fe deri në vdekje. Ka garanci për Zotin. Ai njeri që merret me davet, Allahu nuk e devijon. Kështu që ora ne kemi problem tjetër që është problemi jon. Apo jo? Kush është problemi jon? Al-qulubu bayna isbi'aini min asabi' ar-Rahman, yuqallibuhuma kayfa yasha. Inma thot në hadithin tjetër, inma sumiya al-qalbu qalban li shiddati taqallubihi. Gjithë zemrat e njerëzimit janë mes gishtave të Zotit, i lëviz si doja ai. Thot është quajtur zemra qalb. Shef këtë fletën? Thon arabisht qallaba safha. E ktheu. Qallabahu. E ktheu. Është quajtur qalb arabisht. Është quajtur qalb zemra li shiddati taqallubihi. Se për herë është në lëvizje. Edhe kështu, kanë thonë edhe fizikisht edhe shpirtërisht. Madijen wa ma'nawijen. Zemra çfarë ndodh me zemrën tonë? A jemi të gjithë unë ne tani këtu? A jemi duke pushuar të gjithë? Përveç njëri që është duke bërë zhurmë. A jemi të gjithë në qetësi tani? Zemra jonë çfarë po bën tani? Çfarë po bën? Lëvizje. S'po shon. Po kur flim gjuhë? Lëvizje, ha? Zemra lëviz, dhe është vazhdimisht në lëvizje, si nga ana fizike, po edhe nga ana shpirtërore. Për të arsye ka pejgamberi sa se mi lutej Allahu dhe thoshte Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. O Allah, ti që i lun zemrat, bëje zemrën time o Zot të qëndruesh me në fen tënde. Një prej sebepeve, dietarët numërojnë shumë sebepe dhe arsye që njeriu nëse i bën në këtë botë, Allahu xhallal xhelal do ta marrë në këtë fe dhe në këtë besim, dhe një prej arsyeve është të angazhohesh me punët e besimit. Pse? Se Allahu xhallal xhelaluhu, një njeri i sinqert që mundohet me shpëtu njerëzit nga zjarri i xhenemit, nuk e tradhton Allahu atë njeri që ky të humbi për vete e shkojnë në xhenem. Pse? Sepse shpërblimi vjen sipas llojit dhe sojit punës. Ky është Allahu me të cilin ne kemi të bëjmë. Atëherë ne ftojmë fenë e Zotit xhallal xhelaluhu që të rrim vetë tona, pra që ka dhe interes kjo punë. Po normalisht është interes. Normalisht. Duam që të jemi qëndrueshëm deri në momentin e fundit kur do ta dorëzojmë shpirtin Allahu xhallal xhelaluhu. Atëherë nëse do të jesh i qëndrueshëm deri në këto momente, angazhohu me punët e fesë dhe besimit, ftesës së njerëzve në fenë e Allahu xhallal xhelaluhu, se ty Allahu ka për të ruajtur. Gjë tjetër. Angazhimi me davet, tani na thonë pak kosa ku kemi.
Nëse është 1 orë dhe 20 minuta. Okay. Sa Arbemi nuk është këtu. Hë. Nëse është 1 orë thash. Apo 1 orë di shoh. Okej, mirë. Ta themi edhe këtë, edhe pastaj do të themi 3 ajete dhe 3 hadithe. Nëse do të zbatojmë në ndavet, do të jemi të suksesshëm. Me ato 3 ajete të hadith mund të marrim ligjërat tjetër. Mirë. Atëherë. Fiksojeni këtë rregullin që mua përmenda që është fitim mësimit. Fiksojeni. Fiksoje. El jazau min jinsi al-amal. Fiksoje. Kjo duhet për gjithë jetën. Duhet një jetë. Mësoje përmend. Shpërblimi vjen si masojë të punës. Thot njëri për dietarëve, gjithë feja është ngritur mbi këtë rregull. Shpërblimi vjen si masojë të punës. Ti u bën sebeb që një njeri shpëtoi nga zjarri i xhenemit. Soi punës, kush është? Ke shpëtuar një jetë nga zjarri i xhenemit. Shpërblimi si do të jetë? Ke shpëtuar dhe veten tatë nga zjarri i xhenemit. Nuk ja vlen për Zotin. Sikur mos kishte ftesa në fenë e Zotit, vetëm se këtë gjë. Bësh sebeb për një njeri që shpëtoi nga zjarri i xhenemit, shpëton dhe ti nga zjarri i xhenemit. A nuk ja vlen? Unë them se ja vlen me u lodh dhe me u mundu. Mirë, atëherë le ta mbyllim me 3 ajete, shkurt, shpejt, dhe 3 hadithe që nëse ne do t'i kemi bosht. A i thoni bosht? Ë? Çdo thot bosht. Bosht i korrizore. A që është shtylla korrizore. Mirë. 3 ajete dhe 3 hadithe, nëse ne do t'i bëjmë bosht, shtyllë të davetit ton, do të jemi suksesshëm. Me shpresë Allah. Atëherë le të përmendim 3 ajetet, le të përmendim 3 hadithet. Shkurt. Allahu xhalla xhelalu thot i drejtohet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, po Allahu të gjata një vëllezër. Allahu po mëson Muhamedit sallallahu alaihi wasallam si të ftojë njerëzit të fe. E bukur, ha? Shumë interesante. Pra Zoti po jep çelësat e suksesit ndavet. Thot ud'u ila sabili rabbika bil hikmeti wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Fto në rrugën e Zotit tënd me urtësi. Vetëm urtësia ka nevojë për një seminar 3 ditor në Gjermani. Fjala urtësi. Bil hikme. Në masën e duhur, në sasinë e duhur, në kohën e duhur, në mënyrën e duhur. Wal mau'izati al hasana, me këshill të mirë. O vllai, s'ka në mend njerëz në gjuhë për një njeriu i cili man vetullat gjithmonë të ngjitura. Për zotin, s'ka në mend njerëz në gjuhë për te nëse je tillë. Walau kunta faddan ghalidha al-qalbi lam faddu min hawlik. O Muhamedi thot, nëse ti do të ishe jashtër i zymit i ngrisur, njerëzit do të largoheshin prej teje. Muhamedi do të largoheshin po. Ky që fliste me Xhibrilin po, ky që fliste me Zotin po, ky që bonte mrekulli po, do të ikshin. Nëse do të ishte i vrazhd, i zymt, halal, haram, jahannam, jannat. Kush ka në mendje të ngjukshëm? Al-hikma wal mau'izati al-hasana. Si thot Abdullah, njëri përsa Abdullah ibn Xherir al-Bajali, një sahabi. E ka pranuar Islamin 40 ditë para se me ndrujë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Thot ma ra'ani Rasulullah sallallahu alajhi wasallam qat illa btasam. Nuk më ka pa ndonjëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam gjatë gjithë kohës që pejgamberi ka qenë me ditë vetëm se mbusqeshte. Allahu akbar. Fundë e ka qenë qafir, por pse duhet i qeshte një qafiri? Pse duhet i buzëqeshte një qafiri? Sepse pejgamberi sa se besonte se misioni i tij ishte për këto qafirat për të bërë musliman. E dhimbë se shin. A e keni parasysh faktin si shkoi djaloshi të vogël që fut djaloshi që do gëron shpirt, pejgamberi sa tha mipni leje ti flas. Hajde e futu. O djalosh, thuaj shahadetin e tjerë djaloshin. Po shifte prindet, tha bindju Abel Qasimit. Tha shahadet. Atëherë me këshill të mirë.
Mauidha do thot këshill. Zoti nuk ka thonë me këshill. Po ta ka cilësu këshill të mirë. Pra këshilla duhet të jetë e mirë. Sepse pas ka dhe këshill të keqe, stakfirullah. Po unë po i them që të shpëtoj për xhenemit, po jo pra varet se si ja thu. Varet se si ja thu. Pra këshilla mund të qeka dhe problematike, po mund të jetë problematike. Wajadilhum billati hi ahsan. Dhe debaton në mënyrën më të mirë. Po pse ka debat keq po? Për shembull, ka ndodhur atje, ca çuna në gjimnaz, çuna gjimnazi. Edhe e kishin tuar njënin këto për të fol për fen. E ky shoku i klasës i kishte myt këto. Këto përshën thot Allahu, si thot Allahu, kush ta që ka thonë Allahu? E bëha ka thonë Zotin Kur'an, kush ta që Kur'an është fjalë e Zotit. Edhe i bllokonte vazhdimisht. Këta tani ta tregojnë në çemge hoxha. Edhe ma sollën mu. Edhe erdhën me 4-5 çuna që ky u kishte dal bllokad. Ka thonë pejgamberi, kush ta që ka thonë pejgamberi? Po ka thonë Zotin Kur'an, kush ta që ka thonë Zotin Kur'an? Pse duhet ta besoj Kur'anin që është fjalë? Bllokim, ky që bllokim, në të blloku, mos më të lënë me fol. Edhe unë këto të pesë, edhe ky ishte si në bankën e akuzuarve i shkretit. Se çdo ta rregullojmë ne ke hoxha, do të çem ke njëri që do të japi përgjigje tjetër. Nëse unë, edhe unë tani e ke parasysh po ngjojsha. Edhe se e ke parasysh këto tani thoshim kështu. Se e ke parasysh ne i themi ka thon Zoti. Kurse ky na thot neve kush thotë që ka thon Zoti. Edhe tani po prishin për më, thash mirë thot. Po po ne kemi thonë ka thonë pejgamberi, ky thot shumë mirë ka. Po si hoxha stakfirullah. Thashun, po mirë thashun, unë tani po bësha pyetje tek ti. Po pse duhet ta besojmë që ka thonë pejgamberi këtë fjalë? Po ka thonë Zoti, po pse duhet ta besojmë Kur'anin se është fjalë e Zotit? Unë tani po bësha tani pyetje tek ti. Ky ja bën tek kështu. Tamam, shumë mirë, Po, shumë mirë. Tani unë kalova në partinë e këtij. Pra ideja kush është? Leje tjetër nuk la debatoj. Pse ti nuk ke fuqi bindse dhe argument, nuk është faja ti, është faja jot. Për ta që ka thonë Zoti, wajadilhum, bë debat, dialogo. Pse ti nuk je i aftë është muhabet tjetër, nuk është faja ti që ke përballë, është faja jot. Dhe ky është ajeti i parë. Ajeti i dytë është thënia e Zotit xhalla xhelaluhu, "Qul hadhihi sabili yad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani, wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin." Thuaj, kjo është rruga ime, në të cilën unë i ftoj njerëzit ala basiratin. Kam marrë një kurs për davetin në Privell. Dhe gjithë inspirimi i këtij kursi, seminari ka qenë 5 mësime, nga 1 orë, 5 orë, vetëm kjo fjalë, ala basiratin. Fjala ala basiratin. Me dritë. Unë ftoj tek Zoti me dritë. Çdo thot fjala me dritë? Me dritë për atë që ftoj, pra jam i mirë informuar për atë që flas. I mirë informuar për personin që kam përballë, dhe i mirë informuar për mënyrën se si duhet të depërtoj ky person, 3 gjëra. Njoh atë për cilën po flas, njoh kam përpara, dhe e treta, di mënyrën dhe formën si t'ia përçoj. Unë nuk mund të flas katunarit për embrionologjinë. Që duhet katunarit embrionologjia? Ati i bi shembull me farën, kur e mjell, i bi shembull me natyrën, i bi shembull me diçka. E kur të flas me një fizikant, zoti them atij unë që e ke pati si ndodh kjo punë, ndërkohë që ai do terma të tjerë. Me shkencëtar kur flas duhet përdor termat e tyre. Me një orientalist duhet përdor termat e tyre. Me një ateist duhet përdor termat e tyre, kështu më radh. Ajeti i 3. Apo ta lëmë me 2 ajete. Suratu Al-Asr. Çfarë thot Zoti? Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bi as-sabr. Problemi jon ndavet është se vetëm këtë fjalën e kemi harruar. Sabër. S'kemi sabër. Kemi qejf që kur të flasim njëri për fen, ai më thot, tani do të filloj 5 vaktet. Ne i tum gjonat me Chelsea. Pram, o bom musliman. Nuk është kështu.
Pejgamberi sa asem thot nuk ka qenë njeri që ti kam fol për fen mos të ketë debatu, përveç njënit. Kush është ai? Tani dy mizvazhe janë, kujt e hapun kur ju përgjigjeni të gjithë për herë. Atëherë pejgamberi i Zotit kur I ka folur njerëzve për Islamin, njerëzit e kanë kundërshtuar. Përveç njënit që ishte Abu Bekri radhiyallahu ta'ala anhu. Kështu që është normale që ti duhet të jesh I durueshëm. Po pse duhet të duhet? Ata më shpëtu për xhenemit. Është puna e dikujt që është duke u myt, edhe ti thu hajde të shpëtoj thot s'du, ose ka frikë prej teje. Ti më jeni durueshëm. Duhet më johol, bop me kap me qit. Apo ja, apo ta lëm minutet. Tha njëri tha, po debatoj te një hoxh me këto me xhamatin tekfirsat, që shkojnë hudhin ner këto, për shemb ku ka klubenate kështu, se janë çafira kanë atë. Dhe I thot ky thotori, thot, po pse e bë këtë punë, thot. Sot janë çafira, thot, në xhenem kam shumë. Po mirë, thot, ti thot ti doj, thot, që këta njerëz të shkojnë në xhenet apo të shkojnë në xhenem. Jo, thot, unë duaj që të shkojnë në xhenet. Po ti tha me këtë punë që po I shon në xhenem direkt. S'po jep shancën me u pendu, s'po jep shancën me u kthy ke Zoti. E rëndësishme. Atë thamë 3 hadithe. 3 hadithe. Arben, ti themi apo ti lëm me kaj? Kam leje për Arbenit, elhamdulillah. Mirë. Janë 3 hadithe interesante o vëllezër. Hadithi Muadhit radhiyallahu ta'ala anhu. Pejgamberi sa sen kur e çoi Muadhin një mend çfarë I tha? Innaka ta'ti qauma ahla kitabin. Ti do të shkosh tek një popull që janë thtarë të librit. Nuk janë beduin. Nuk janë arab që ishin ato të Mekës, që ishin ato njerëz të Arabisë Saudite. Ehlu kitab. Ti nuk mund të flasësh me terma kush e krijoi tokën Allahu, kush e krijoi qiellin Allahu. Atë Allahu duhet adhuru. Ato s'e kanë këtë problem. S'e kanë problem kush e krijoi qiellin as kush e krijoi tokën. Këto duan terma të tjerë, prandaj I tha do të shkosh tek një popull që janë thtarë të librit. Prandaj waltakun awwal ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Gjëja e parë që ti thosh në të jetë kush? Shahadeti. Të njësojnë Allahun, ashhadu an la ilaha illa Allah. Fa in hum ata'uka lidhalika, nëse ta pranojnë, fa akhbirhum anna Allah farada alayhim 5 salawatin fil yawmi wal layl. Nëse të bindën ta, atëherë tregoju se Zoti ju ka obliguar që të falen 5 herë në ditë. E nëse të binden, ky hadith I Muadhit duhet të jetë moton nga vet. Filloj me gjë më të rëndësishme. U përballe me një vendasin tënd emigrant që s'fal namaz. Apo jo? Apo jo? E takove në punë, takove rrugë, ku dëgjon etj etj. Muhabetit pa ty me shenjat islame, shkon xhamia, gjëra. Edhe ti morë vesh që ky s'falet, duhet më fal, jemi musliman. Ose zot ni folim më herë për Allahun. Pse fillon me namazin? Namazin islam çfarë numri ka? 1 apo 2? 2. Po pse fillon me 2-shin? Filloj me 1-shin. Ky rob që s'falet, nuk ka problem ky se është namazi farz apo jo. Ky ka problem tjetër, se s'njeh Zotin. Ky është problemi I tij. Ti tregoj se kush është Zoti, çfarë I ka ofruar Zoti, çfarë detyrohet ky ka shi Zotit. Pastaj shko ke namazi. Ose I flet për alkoolin, dëmet e alkoolit. Dëmi I kamatës në islam, pra ne po prishet bota, kriza ekonomike po trosh kemër, zot një që ngacmën e kamatës, sa I shpinë ka marrë me kamat, makinën e ka marrë me kamat, e ku dëgjon me kamat, gjithë me kamat I mashallah tu I treguar rreziqet e kamatës. Kjo është hadithi Muadhit, nëse zbatohet, do të jesh I suksesshëm. E para, hadithi I dytë, hadithi I Mus'ab ibn Umairit. Ju e dini shumë mirë që I pari njëri që është dërguar me misionin e të thirrësit në islam në kohën e pejgamberit sa kush ka qenë? Mus'ab ibn Umairi. Or ti Arben ti nuk më solla ato mizvajit neve. Aty janë gati. Sa janë? Te ka që ti atë. 2 vetëm, 2 solla. Ja. Edhe atë këtu. Mira. Ashtu. Mus'ab ibn Umairi, apo jo? Mus'ab ibn Umairi. Ky Mus'ab o vëllezër radhiyallahu anhu, Zoti na bashkohet në xhenet. Mus'ab ibn Umairi ka qenë djalosh I përkëdhel kur ishte para islamit.
Kur kalonte në një rrugë të Mekës, gjithë e kuptoshin që këtu ka kalu Musabi. Gjithë ditën rritë era në rrugë. Ky ka qenë Musabi, i cili kur vdiq, s'kishin me çata mbulojshin. I mbulojshin kokën, i dilshin kamët. I mbulojshin kamët, i zbuloi koka. Musabi ibn Umair ka qenë shumë i urtë, shumë i sjellshëm, shumë i edukuar, i lezetshëm, paraqitje, i pashëm, shumë djalosh me fjalë shumë i ri kështu. Edhe kur shkon në Medinë, llogarit ti me fjalë vllajm, çfarë suksesi i dha Allahu këtij njeriu. Për një vit, dëgjoj çik. Për një vit nuk ngeli shtëpinë në Medinë pa pranuar Islamin, pothuajse të gjithë anëtarët e familjes. Edhe lexo burrë dhe lexo si çka ka bëu ky njeri, çfarë ka bëu. Lexo. S'do ta them unë sot këtu, sepse i bie me marrë të kohën e hoxhës tjetër. Lexo çka ka bëu, si ftonte. Si e përdorte më valla, sa i urtë ka qenë, sa i mençur ka qenë. O xhaxha, jo për shembull, një fragment vogël. O xhaxha, o xhaxha, o xhaxhi, o axh, i thonë jo. O xhaxha i thonë. Po dëgjoj e për meje. Po të pëlqeu, mirë, po të pëlqeu leje, nuk ka problem. Jo më valla, ne kur flasim se kjo është e vërteta në pikë, do ta bësh shumë në pikë. A je musliman atë je? O xhaxha, po dëgjoj për meje. Po të pëlqeu, alhamdulillah, mirë. Po të pëlqeu, nuk ka problem leje. Kjo është mençuria pra, që neve na mungon. E treta, gjëja e tretë, më thënë, është morali, edukata, buzëqeshja dhe sjellja jonë. Vjen njëri prej rabinëve më të mëdhenj që kishte Medinja, Abdullah ibn Salam. Vjen, ky ishte dietar, kolloz. Vjen për të parë profetin e fundit që kishte ardhur në Medinë, njerëzit të gëzuar, e qefin më në Medinë, ka ardhur profeti. Ky thotë unë qefsha, për ta parë, thotë. Kur e pash, thotë, fytyrën e tij kuptova që kjo fytyrë nuk mund të jetë fytyrë mashtruese. Tani pejgamberi erdhi për herë të parë në Medinë dhe njerëzit llogarit ti vllai, njerëzit po dëgjojshin apo jo. Tani çfarë do të ponte profeti? Çdo që ishte në hyjmin e tij vllai. Ayuha an-nas at'imu at-ta'am wa afshu as-salam wa sallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu jannata rabbikum. Kjo ka qenë daveti pejgamberit kur erdhi në Medinë. O njerëz, ushqeni të varfrit. Hapni selamin. Faluni natën kur njerëzit janë gjumë, po deshet me fitu xhenetin me selamet. Kjo po sebeb që Abdullah ibn Salami pranoi Islamin. Këto tre fjali. Sjellja o vëllezër, sjellja. Pejgamberi i Zotit sa po shkruan një letër. Kujt po ja çon letrën? Herakliut. Herakliu ishte si zot në pallatin e tij. Hynte Herakliu. Çoj Herakliu çoheshin. Hape rrugën tjetër. Herakliu. Pejgamberi sa si drejtohet Herakliu. Si nis letra, hajde. Si nis letra e Herakliut. I dha selam qafirit. Këte fjallën desha unë. Ila Herakl adhim e Rom. Kafir, kef adhim hua? Drejtuar Heraklit të madhit të Bizantëve, madhështorit. Kur jenë rukutit çfarë thu? Jo do të na thotë e çuni atje. Jo njëshi, dyshi, treshi. Kur jenë rukut çfarë themi? Ti. Kur jenë rukut çfarë thu? Pushoni ju tjerët. Pushoni. Kur jenë rukut çfarë thu? Shpjegoje çik, shpjegoje, po mos e tregoj, vetëm shpjegoja. Kur je kështu, ashtu. Çfarë thu? Subhana Rabbil Azim, ha? Hajde me mizra. Ma kini sharri ju. Selamu alaikum. Mirë? Allahu të. Në rregull, si thu,
Subhan Rabbiyal Azim, apo jo. Po pejgamberi sa i thot qafirit, është qafir, Azim Rum. Çdo thot Subhan Rabbiyal Azim, kush më përkthen shqip? Kush më përkthen fjalën Subhan Rabbiyal Azim? Njëri të ngrej dorën. Ai vllai aty që ngriti dorën, ha vlla. Adhim, çdo thot shqip? I dlirësuar dhe pa të meta je ti, o Zoti im, i madhëruar. Të njëjtin term e përdori për kë? Për kë e përdori? Për kokrën e qafirit. A kishte me qafir se sa Herakli në atë kohë? S'kishte. Pse? A i fakt ishte madhështor në popullin e tij apo jo? Ishte i madhërishëm apo nuk ishte? Ishte. Ne duhet të mësojmë. O vlla, mos u lë, një çuniri t'ja çoj. Allahu shpërblet. Atëherë çai tha anzalahu manzilatahu. I dha pozicionin që kishte. Zotni mreti duhet trajtuar si mret. Sepse ashtu është. Nuk mund të trajtosh atë si njëri normal, ta lësh në fund rreshtit. A do më bota vet apo jo? Pejgamberi sa sem kështu e bonte Davetin. Atëherë lexo se si pejgamberi i Zotit sa sem i drejtohej njerëzve, se si i trajtonte njerëzit, se si sillej me njerëzit dhe me shpresën e Zotit xhel xhelaluhu do të jesh i suksesshëm në davetin tënd. Lut Allahun xhel xhelaluhu. Me emrat e tij të bukur dhe do të bëjmë një pyetje, ha? Bëjmë një pyetje pastaj. Mirë. Tani të bëjmë pyetjen pastaj të ngrihet dora apo të ngrihet dora pa bërë pyetjen. Ne tham gjatë mësimit, gjatë gjatës tham se ne ftojmë në fenë e Allahut xhel xhelaluhu për disa arsye. Dhe një prej arsyeve ishte se nuk plotësohet feja jon nuk plotësohet nëse nuk i ftojmë njerëzit në fe. A tham kështu? Ku është argumenti për këtë fjalë? Po, ikua ngrit dora, ha. Suratu Al-Asr. Mirë. Ka ndonjë përgjigje tjetër? Ha. Na thos se si na fiza, hajde me Allah. Allahu të. Shpejt. Allahu më roft. Mirë vëllezër. Nëse Allahu xhalla xhelaluhu na fali edhe të na mëshirojë të gjitha pa përjashtim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana ba'dahu ma'suma. Allahumma la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. O Allah, këtë grumbull njerëzish bëhet të falur dhe të mëshiruar. Amin. O Allah, mos lër në mesin tonë njëri pa e fal dhe pa e mëshiruar. Allah është problem më të mirë. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Zoti ju nderoft.